Në zgjedhjet lokale të së dielës në Mal të Zi, partia e Milo Gjukanoviç ka arritur të marrë shumicën e mandateve në Asamblenë e Ulqinit. Pas 24 vjetësh, kjo komunë me shumicë shqiptare nuk do të udhëhiqet nga një parti shqiptare. Kryetari deritashëm, Nazif Cungu, ka thënë se nuk e ka pritur këtë humbje të partisë së tij, Forca Re Demokratike, e cila ka marrë 8 vende në Asamblenë, ndërsa partia Gjukanoviç ka marrë më shumë, 9 asamblistë. Në një deklaratë të partisë, Nazif Cungut thuhet se e pranojnë humbjen derisa do të punojnë që në zgjedhjet e ardhshme të rimarrin pushtetin në qytetin e Ulqinit. Cungu shtoi se padyshim nuk do të priste një rënje të tillë në këto zgjedhje, por gjithsesi, ky rezultat do të shërbente si shkollë për forcën dhe kjo parti do të punonte më shumë e më mirë në të ardhmen. Në fund, kryetari i forcës deklaroi se pavarësisht nga kjo betejë, lufta e forcës në mbrojtjen e interesave të shqiptarëve dhe në përmbushjen e programit të vet politik nuk do të ndalet. Por do të vazhdoj edhe më fuqishëm në të ardhmen, thuhet në deklaratën e Forcës së Re Demokratike.